Și cu este îndăruar ieni medițiunii ne laimă vă toră stăt mrejt në Jurnal TV. Partia Demokratike Shqiptare ka hedhur poshtë propozimin e RDK-s për ngritjen e një bashkëpunimi në bazë të modelit PS-LSI. Portali Shqip Media citon një burim të lartë të PDSH-s, i cili le të kuptohet se kjo e fundit kërkon bashkimin e RDK-s me PDSH-n dhe jo bashkëveprimin. Në deklaratën e tij, burimi i portalit e quan Osmanin një vegël çore LSDM-s, ndërsa shpreh bindjen se antarët e RDK-s do t'i bashkohen platformës së PDSH-s. PDSH ka komunikuar gjithashtu ndërprerjen e çdo lloj kontakti me partinë e Osmanit. Me të marr vendimin për ndërprerjen e bashkëpunimit të iniciuar mes PDSH-s dhe RDK-s, gjë e cila erdhi nga partia e Mendu Thaçit, gjevapi ka ardhur edhe nga partia e Rufi Osmanit. Fjalët se gjoja mes dy partive ka pasur kontakte dhe biseda për bashkim, sipas nën kryetarit të RDK-s Artandika, janë të pavërteta dhe manipulime të atyre që të gjithë i njohin si sharlatan politik dhe mashtrues të përditshëm. Partia Demokratike Shqiptare dhe Rilindja Demokratike Kombëtare e humbën një rast të mirë për të qenë opozite fuqishme shqiptare përmes një koalicioni të ngjashëm me modelin e Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim në Shqipëri. Mirpo, ende para se të fillojnë sërish bashkëpunimi mes këtyre dy subjekteve opozitare shqiptare, plasi Sheri. Pas një muaj negociimi ajo u prish për një ditë. Më shumë pozitivitet i jemi përgjigjur iniciativës së RDK-s për të nisë një komunikim me ne. Ky komunikim është i gjatë, nuk është çështje ditësh. Ka disa javë afërsisht një muaj që komunikojnë njerëzit. Ka qenë prononcimi i kreut të PDSH-s Mendu Thaçi pas takimit ditë më parë me delegacionin e OSBE-ODHR i udhëhequr nga ambasadori Gerd Nihr Arends. Sekretari më parëshëm i NATO-s George Robertson dhe Damon Wilson, zëvendës kryetari këshillit Atlantik të SBA-s, gjenë në tribunë në Washington shprehën mbështetje për pranimin e Maqedonisë në NATO në samitin e ardhshëm të organizatës të planifikuar për vitin 2014 në Londër. Shpresoj se Maqedonia do të marrë antarësim në NATO. Ajo ka plotësuar gjithçka që nevojitet që të bëhet antare dhe duhet të jetë pjesë e familjes së NATO-s, deklaroi Robertson në bisedë me Radio Televizionin e Maqedonisë. Kryeministri i Maqedonisë Nikola Gruevski edhe njëherë ka përsëritur se nuk do të ndryshoj emrin e Maqedonisë pa pasur një referendum ku vetë qytetarët do të shprehin vendimin e tyre për këtë çështje. Kemi mbetur denësisht në mbrojtje të interesave kombëtare. Në tre vitet e para nga marrja e pushtetit kemi arritur të plotësojmë të gjithë kushtet që kërkoheshin nga ne, por fqinji ynë jugor më parë fshehurazi, por tani edhe në mënyrë të hapur, insiston me kërkesë për ndryshimin e emrit dhe me këtë edhe të identitetit. Ne për këtë nuk e kemi marrë mandatin e popullit dhe për këtë nuk e bëjmë një gjë të tillë. Edhe nëse arrim që t'i parafrojmë disa qëndrime, atë nuk do t'a paranojmë pa verifikim paraprak në referendum, ka thënë Gruevski mbrëm në takimet e tij në Gostivar dhe Tetov me qytetarët Maqedonas bashkëpartiak të tij. Por në kohën kur Gruevski thekson hapur se nuk do ta ndryshoj emrin, duke përmendur më parë edhe në OKB se këtë çështje mund ta lë për gjenerata të ardhshme, dhe në kohë më të mira, kryetari i BDI-s Ali Ahmeti shëtit në përqendra të ndryshme evropiane për këtë çështje. Ahmeti u takua me Filet, me Hovitin dhe me shumë funksionarë të nivele të ndryshme në Bruksel, me qëllim që t'i ftojë ata në zgjidhjen e emrit. Anëtarët e grupit të punës për implementimin e rekomandimeve të Komisionit për zbardhjen e ngjarjeve të 24 dhjetorit akoma nuk po dalin me rezultate konkrete. Ky grup ka zvogëluar edhe ritmin e punës duke pasur jo më shumë se dy takime në javë, edhe pse pritet që deri në këtë fundjavë përfaqësuesit e partive në këtë grup të kenë arritur konsensus së paku për procedurën e sjelljes së buxhetit, madje edhe për ndryshimet në rregullore, dhe ato të ishin votuar edhe në seancë plenare, akoma në shesh nuk po del asnjë rezultat. Takimin e fundit grupi e ka mbajtur pas ditën e sejentes, ndërsa antari vetëm shqiptar në këtë grup, koordinatori i grupit parlamentar të BDI-s Nexhatia Kupi, megjithatë thot se bashkë me antarët e VMRO-DPMNE-s dhe LSDM-s kanë arritur qëndrim të parafruar për procedurën e sjelljes së buxhetit.
Bashkëpunimi i subjekteve politike në sisteme demokratike bazuar në peshën elektorale është një praktikë e mirë njohur në vend dhe në botën demokratike. Koalicionet parazgjedhore dhe pasgjedhore tashmë janë bërë praktika të rregullta politike në realizimin e objektivave politike. Kjo domosdoshmëri e bashkëpunimit paraqitet si imperativ tashmë kur subjektet politike të bashkësisë etnike pakic bëhen faktor vendimtar në përcaktimin e fituesit në rrethin e dy zgjedhor edhe në komunat ku shqiptarët janë shumicë. Në funksion të luftimit të kësaj dukurie të devalvimit të vullnetit politik të popullit shqiptar, RDK prej kur ekziston në skenën politike ka qenë afirmative në lidhe me bashkëpunimin politik. Bashkëpunimi i opozitës shqiptare fuqizon politikisht opozitën shqiptare dhe rrit mandatet e saj politike në nivel të opozitës aktuale me shansa reale që në zgjedhjet e radhës opozita shqiptare të jetë fituese në kampin politik shqiptar. Duke qenë të vetëdijshëm se bashkëpunimi i opozitës shqiptare sot është interes kombëtar, Rilindja Demokratike Kombëtare ofron modelin e bashkëpunimit LSI-PS si model më korrekt dhe real për bashkëpunim opozitar shqiptar në Maqedoni. Me votat e këshilltarëve të VMRO të PMNE-s dhe PDSH-s, Këshilli Komunal i Strugës ka zgjedhur kryesuesin e saj. Ai është këshilltar Abdulla Çazimoski nga radhat e PDSH-s, i cili dështoi të zgjidhej herën e parë pasi nuk fitoi mbështetjen e partive. Por kësaj radhe duket se votimi ka paraprit një marrëveshje politike në mes VMRO të PMNE-s dhe PDSH-s, e cila rezultoi me zgjedhjen me sukses të kryesuesit të këshillit. Ime një hershëm ka qenë reagimi LSDM-s, e cila ka njoftuar në tërprerjen e koalicionit me VMRO të PMNE-n me arsyetimin se kjo e fundit ka shkelur marveshje ndërpartijake. Si pas LSDM-s, dy partit Maqedonase ishin zotuar se do të kërkonin të zgjidhe një Maqedonas në detyrën e kryesuesi të këshillit komunal. Korridori 8 që lidh Maqedoninë me Shqipërinë dhe Bullgarinë do të mbajë emrin e humanistes shqiptare Nën Tereza. Paralajmërimi i tillë është bërë nga vetë kryeministri i vendit Nikola Gruevski në një deklaratë për të përditshmen indiane Times of India. Kryeministri ka thënë se ekziston tashmë një pjesë e këtij korridorit, por se do të përfundojë së ndërtuari i plot në vitin 2017. Ai ka bërë të ditur gjithashtu se figura e humanistes do të stampohet në banknotat e reja të denarit. Në sheshin e Shkupit ndërkaq duhet të nisë së shpejti ndërtimi përmendore së Nënës Terezë me donacion të biznesmenit indian Subrata Roy. Ekzistojnë të paktën dy arsye pse mbajtja e regjistrimit të popullsisë në Maqedoni shkakton panik. E para është se do të përsëriten tensionet ndëretnike njëjtë si prej para dy vitesh, ndërsa e dyte është frika se ndoshta ka pak të vërtet në të dhënat dhe se shteti ka 200, 300 apo mbajtje 500.000 banor më pak se sa që mendohet të ketë, për çka do të ishin fajtor të gjithë partitë që kanë qeverisur në dekadën e fundit. Para dy vitesh, pasi që dështoi tentimi për regjistrimin e popullsisë, thuaj se Maqedonia, njëjtë si Bosnia-Hercegovina, është shtet në të cilën marrëdhënien ndëretnike në shoqëri, para se gjithash ato ndëretnike janë shumë të ndërlikuara, që një operacion i madh statistikor të kaloj normalisht dhe pa probleme. Pse politikanët në Maqedoni për ndallim nga kolegët e tyre në Bosnjë dhe Hercegovinë atë shumë i shmangen temës së regjistrimit? Sipas të gjitha gjasave, kjo ka të bëjë me dy arsye: tensionet ndëretnike dhe rezultati se në Maqedoni mund të ndalin madje 500.000 banor më pak se në regjistrimin e fundit, që do të thot nga 2 në 1.5 milion banor. Presidentet e meshiatëve të Kroacisë, Slovenisë dhe Serbisë, muftiu Dr. Aziz Hasanovic, muftiu Dr. Nejat Grabus dhe kryemiftiu i Sandžaku-t Muamer Zukorlić u takuan në Zagreb me datën 3 tetor 2013, gjatë të cilit takim ata diskutuan çështje të rëndësishme për veprim të bashkësive islame të këtyre vendeve, transmeton Sanjak Press. Temë kryesore e diskutimit ishin ndryshimet kushtetuese në Bosnjë dhe Hercegovinë. Pjesëmarrësit e takimit u pajtuan se me ndryshimet kushtetuese është e nevojshme të ruhet dhe të rritet uniteti dhe funksionaliteti bashkësive islame dhe të arrihet shkallë më e lartë e lirisë, autonomisë si dhe zhvillimit të bashkësisë islame. Drejtoria e ardhurave publike ka njoftuar sot se tek 65% e subjekteve të kontrolluar janë regjistruar pa rregullsi fiskale. Mbi 400 subjekte nuk kanë paraqitur realisht qarkullim ditor, duke shmangur një pjesë të tatimit dhe duke dëmtuar në këtë mënyrë buxhetin e shtetit. DAP ka njoftuar se aksioni ka vazhduar edhe në dy ditët e kaluara me përqendrim në komunat Qendër, Çair dhe Butër.
Institucioni tatimor ka njoftuar se në aksionin e fundit janë mbyllur 17 biznese, 4 prej të cilave janë sallone për mobilje. Në një rast, DAP kanë ngritur edhe kallëzim penal, për shkak se drejtuesit e subjektit nuk i kishin bindur ndalesës dhe kishin vazhduar veprimtarinë. Institucioni ka informuar edhe për vështirësitë që hasin gjatë realizimit të kontrolleve, duke mos përjashtuar edhe kërcënimet fizike nga drejtuesit e subjekteve. Një laur penges në hyrje të terminalit në Hante e Lezit paralajmëron ndalim të detyrueshëm. Askush nuk mund të kalaj aty pa i kryer obligimet. Shkuarja në pikën kofitare, ndosë në për rrugë të shtetit, është e pamundur, pa e paguar taksën e vend nga Rustem Rukolli e Gjevdet Bajramliu. Ata kontrollojnë rrugën e ndërtuar më parë të Bashkimit Evropian, shkruan ku auditore. Punëtorët në terminal tregojnë miqësor, si pasher tregojnë gjithçka që dinë, madje edhe për vizitat e Sami Lushtakut natën atje. Kur i pyet se kujt është terminali Qeshin, i Sami Lushtakut po thonë, tregon njëri prej tyre. Ishte kjo e tëra e përgatitur për këtë edicion të lajmëve, mirëmbeçi.